da, noni, nzi, da, uj. Si dhe uj, uj ola uj tjesht. Ca, pa uj ja. A dhe la, vetura shkon me uj. Hes shko bere një dit litra, tre uj, hes. Qa shtaj, me njerë. Ene, ku shtaj këtë? Në rezervuar, bë vëlla. Oni, bë? Mushe, mushe. Fajt, fajt e në pak, fajt. Majer, majer, o bo, rruj. Hajde për të majeni, a u desh dhe njëse për ujti? Ja, dhe s'paguat ujti. Për të majeni? Hajde, për të majeni. Mërdita. Mërmoni. Dhe mbushish? Prap. Po dhe dhe. Mërmoni uj. Qeshtem, qeshtem. Full bili dhe mbushish. A meri një dishishe, tre, sa t'ki e shkift. Jes më prej. E në shkët? Ket, ket, bushe, mërë, po. Mërë, mërë. Dërë në kraj nga mërë, no. Një në kraj e mërë, po. E të dole e bërë? Mërë, mërë, i, luju, mërë, mërë, mërë. A duhet të njësë? A duhet të shka duhet, këmë të zhamë. Për të mërë, ha? Për të mërë. Aj. Shkivi skulli në kadal, shumë për njëtë. Fajmë me njën, njën i thot, uj fajtëm rezervuar, zdi gjitë bëj e nuk. Si be zdi gjitë bëjsh? Far shesëm ne, a naft, a plin, a benzina, a shesëm uj? Po ne ato derivate i shesëm, uj thot fajtëm. Që e në ndizet raba, ha? Me uj? Nuk ndizet, po fjak i shkon raba ati. Si be fjak? Si, s'mun be vla me uj? Mbaj si a fajti ujti, ka do si hapa, si nitro ja fajtëm. Ataj, në rezervuar. Hapa? Po. A be më lullë. E në shkonë, qëri? Po be. Duhet. Kullë dhe prapë e gjalli. Po. Do më therisht telefon. Me s'konë këto, telefon do më therisht, do më gjinsh, ku t'im, ku më im. Te, u mërat dhe këto t'mirën vesh marë, mërat e pëgjit ato hapa. Sos puna, sos. Se do të nësosin shampon që, do ne do jenë atë parën që i gimi ato hapa, do? Hadi, jetë shek. Të tajrin telefon. Uj, kësh, qështë e venj? Jetë, jetë si mishteri, jetë. O, zë të rëgjita, o dhe, prap ujtë. Pe, a përdi dëm pa e sësha. E zë vëllam, bu ushe ma frejkë. O, nire, më së nërgozo. O, në të... I, a i shëkejme do të të takoje të pa e se për që të zemë, të di. Jo. E së tëmë, ma frejkë, të shëtë i si këtë, pas kam shënë bërë. Qa, qa, një minutë, të mërejë, të më shkujtë ataj. Të më shkujtë me ujtë. Oskej, u të stinë. Rita. Rita. Si, njeni me. Një mua pjetë kisha me dalë.
Hajt lutem. Si ja, si me. Me shëndet. Me qemi të më shëndet. Jesi nga të banalit. Kultori i më thape që një ditë tre ditë të vejmë i fejtë në ujë rabës. Po, po i fajti, e? Gjo punët. Në një thot një far hapi, një far tablete i fejtë. A, po, une e mbosh i rabën me ujë. Ne kom do tableta kësha për përdorim personali kom ato, po. A i shetë e nësim, më duhet, bash mi, më duhet shumë intereson kjo punë. Të mi kazuj si bon, të mi shetën, si gjithu. Më të bon si shumë ato tableta. Në përdo problemi paguju. Rebi si s'ki e pare të e rej ku tjetë. Nuk s'ka e pare, do, o dhe gjithë këthim, do, dhe, për nuk o vetëm benziska kjo. Nuk po problem për pare, vetëm kazuj si shumë kona produkt interesant. Sa je, ka. Shohu, une e sekundre e vlerësuj këtë punë në tuj. Po. Një, kjo kushton. Kushton, për kushton, kushton? Sa, sa? Nja 50.000 euro. A, shumë poshë, shumë poshë. 50.000 euro për kushti e pësut? 100.000. E mpak më ndak, e mpak. Në, në. 150.000. Ja, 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 na, na, na. Poshë, ala. 200.000. E në pak. E, di... E një 50.000. 250.000. Që dorë. 250, eh? 250.000. Nea që i erdhe? Kosa? 250.000 euro me një nejlon të zidi, pejtësh? Këndi bishë. A, që e ke po hazër, adjo? Pejtë një pak si unë i këmë bëllur qëtër në qëra matematika, pejtë një 250.000, pejtë një? Kësas mund? Ej, shumë gjohë interesantë kjo, eh? Evropska aksha, unë këmë shëtajt Evropës. Ta, erdhëm. Erdhëm. Dhe kontrolujsh dhe qëllish? Pa, në gojtë atë qëllia, no. Besimin të imë, qëllë? Qëllo, unë e kom besim të ju, o? Se ju më herit edhe benzinin e në kini pas shumë të marrë. Benzinin asë njerë, kok ujt i si këmë i fetënje? Që hapat... Shtojo, no? Ja pap shajri, no? A, kur do sosin këto qira? Dhe fki prapo, në po problem. Prap dhe fki. Fanderi shumë. Ajde të këmë. I e i misë ardhët kur dush. Fanderi. Ajde. Qa. Fanderi. Net me. Ajde të këmë. O gjitho. O zëvo. U gjibon be gjitho. Për këtë e shëjt e hapat ati. Shte me gjitha mushim në rabën për qëmë punë tjera dit. Po me plin be zëvo, me plin. Si për herë. Me plin. Ja pas ke ngull, ha? Rajve të ej, ja, ja. Tre kos ka plin. Oh, oh, oh. Oh, pas në e, gada.